Dje pas dite, misioni paqësor KFOR shpalli zyrtarisht largimin nga Kosova të të gjitha bandave të uniformuara serbe. Bunkeri në Radios Kosova e Lirë, këtu 25 vite më parë, e kemi dhënë të mëhon program në fundit të transmitimit të programeve të Radios Kosova e Lirë, dhe nga kjo bunker e kemi kumtu lajmin më të mirë të mundshëm, kur kam thonë sot, më 21 qershor 1999, po e përfundojmë programin në Radios Kosova e Lirë me kapitullim në Serbisë fashiste në Kosovë. Me një fjalë, në këtë bunker dhe nga ky bunker, unë dhe ekipa ime luftës e Radios Kosova e Lirë kemi dhënë lajmin nga 8 prilli 1999 deri më 21 qershor 1999. Saktësisht sot e 25 vite më parë, pra më 21 qershor 1999 e kemi mbyllë programin në Radios Kosova e Lirë me sukses të shkëlqyeshëm. Ka pas shumë ngjarje të vështira dhe për ditë ka pas lajme të rënda, sepse në pamundësi që armiku ju në barbarë, serbë, ushtria dhe policie fashiste serbe të përballen me ushtrinë qlimtare të Kosovës, ata bënin çdo ditë kërdi mbi popullatën civile dhe prandaj kanë qenë lajmë të dhimshme, por edhe shumë krenare kur njësitët e ushtrinë qlimtare të Kosovës depërtonin me sukses dhe kornin rezultate për çdo ditë më shumë dhe prandaj dhënja e lajmeve dhe informacioneve të vrasjes së shumë civilëve, ju e dini me 10.000 civilë janë vrarë rreth 1392 fëmijë vetëm në periudhën e vitit 1998-99, me një fjalë, kanë qenë lajme të rënda, e kemi lajë me gjak këtë liri që po e gëzojmë sot edhe pas 25 vitesh, prandaj po them edhe dhimbje dhe krenarisë bashku ka pas gjithmonë që kanë dalë fuqishëm nga kjo nën tokë e Kosovës Dardane. As pak e lehtë sepse rreth rrotull kemi qenë të blinduar dhe të blinduar nga të gjithë arsenali mundshëm i ushtrisë dhe policisë serbe. Shumë afër kemi pas në Via Ajrore 2 km forcat serbe, çdo ditë na granatonin, çdo ditë kemi pas domethënë bombardime nga të gjitha anët e mundshme, bile edhe me aeroplan. Me 27 mars 1999 e dini që në kanë bombardu me 2 aeroplane MiG edhe që ato kaset bomba që kanë qenë të ndalura me norma ndërkombëtare të hudhen mbi civilët, e vranë djaloshin 14 vjeçar Elbasan Jakub Berisha, i plagosën 10 të tjerë, por për çudi dhe ka qenë mrekulli e Zotit që shpëtoi ekipa Radios Kosova e Lirë, sepse cak ka qenë ekipa Radios që të mos dëgjohet më ky zëri legjendar i komandantit legjendar dhe mjeshtari dhe zëri mirë dëshmorëve dhe i milionë dëshmorëve dhe martirëve të kombit ton, sepse un kam qenë vetëm një ushtar i thjesht, një luftar i vogël i një komandanti të madh legjendar Adem Jashari, dhe prandaj sot antena gigante e ngritur këtu në majë Pallanikut rrin pararoj e lirisë së popullit tonë shumë vujtur dhe liridashës që e gëzojmë lirin që 25 vite rresht pas 2 shekush robërie. Po edhe nga ky bunker, dhe pse pa atë singlen muzikën përcjellse nuk del shumë bukur i ndërruar fidan, por megjithatë po ju përshëndes me ju flet Kosova e Lirë. Ju flet Kosova e Lirë. Urime popullit dashur, liria që e kemi fituar me gjak, me lumej gjaku për 2 shekuj robërie. Pas 2 shekuj robërie. Hajde mirë se erdhe. Bunkeri më i bukur bot. Më mirë vendi më i ndriçum, qeltira më e bukur që ka ekzistuar. Që ky burr është që dhuratën më të mirë shtabit përgjithshëm ja ka bë, ndihet më publikisht se 25 vite, ja ka dhënë dhuratë komplet radion e ti, radion Zëri Kumanovës, pra që nga 4 janari u bë Radio Kosova e Lirë. I madhi, këngëtari Joni Mirnjor, Ismet Begjeti, është dhurusi i kësaj dhurate më të çmuar për ushtrinë qlimtare të Kosovës. Vjetorin e përfundimit të suksesshëm të transmetimit të programeve të radios Kosova e Lirë, saktësisht më 21 qershor 1999. Këtu e 25 vite më parë, kur nga ky bunker u përhap lajmi i pritur me shekuj, lajmi për kapitullimin e Serbisë fashiste në Kosovë. Ishte nëntori vitit 1998, kur shtabi përgjithshëm i UÇK-së mori vendim për themelimin e dy institucioneve të vetme informative të luftës lirimtare. U themeluan Radio Kosova e Lirë dhe Agjencioni i Lajmeve Kosova Press, të cilat filluan punën saktësisht më 4 janar dhe përfunduan suksesshëm më 21 qershor 1999.
Ata vepruan si dy motra, si një lisë me dy degë në fshatin Berish, saktësisht në shtëpinë e Aslan Berishës, të cilat e informonin botën për luftën e drejtë qlirimtare të UÇK-s, por dhe për masakrat e ushtrisë dhe policisë gjakatare sërbe mbi popullatën e pafajshme civile deri në shkallë gjenoicidale. Caqet e radios Kosova e Lirë granatoheshin për çdo ditë nga armiku sërb. Bile edhe me aeroplan MiG më 27 mars 1999, me qërast vritet djaloshi 14 vjeqar Elbasan Jakub Berisha, si dhe plagosën djetra civil të tjerë të fshatit Berish. Pas kësaj date, Kosova Pres zhvendoset në fshatin i ri në shtëpin e Sinangegës, ndërka që Radio Kosova e Lirë përkatësisht ekipa e saj ndërton bunkeri në majën e lartë të Pallanikut në këtë vend ku jemi sot dhe nga 8 prill 1999 deri më 21 qershor të po këtij viti, drejt për drejt nga ky bunker, dëgjohet zëri i luftëtarit të lirisë profesor Nusret Plana dhe shokëve të tij, të cilët nuk u zbrapsën asnjëherë, ani pse granatoheshin çdo ditë nga i gjithë arsenali i mundshëm i armatimit serb. Për fat të keq, ky bunker, shenjë kujtesës historike dhe i lavdisë së UÇK-s, u la në harres për 25 vite nga institucionet tona. Insistimi i profesor Nusret Planës dhe gazetarit hulumtues të TV1, Fidan Zeynullaut, për të alarmuar gjendjen e rëndë dhe bërjen e këtij bunkeri rrafsh me tokë, bëri bujë në opinion dhe mori jehon të madhe. Me që rast, lajmërohet gurbetçari nga Zvitra, profesor Gjavit Lipaj, njëri nga antarët e familjes më të martirizuar Lipaj të Istogut, dhe bëhet donatori par i fillimit të punëve në teren. I dyti, zotri mentor Plana, për të vazhduar më tutje më përkrajen institucionale për renovimin e bunkerit nga ana e Agjencionit për mbrojtjen e monumenteve kulturore të Republikës së Kosovës. Në krye atko ishte drejtori saj zotriu Bislim Zogaj dhe drejtori aktual zotriu Imer Hakaj, të cilët kanë përkrahur fuqishëm realizimin e këtij projekti me rëndësi të veçantë kombëtare e historike. Pa harruar në asnjë rast edhe ndihmën e komunës së Malishevës dhe të vjetra e vjetra donatorëve privat të kësaj komune që ndihmuan në rregullimin e rrugës Zëri i Lirisë, rrugë kjo që shpihet nga fshati Berish e deri te kjo majë e lartë e Pallanikut, në të cilën jemi mbledhur sot në këtë qëllim të përbashkët. Emrat e të gjithë atyre që mundësuan në realizimin e punëve të kësaj rruge do t'i shpalosim gjatë rjedhës së kësaj ngjarje më vonë. Në këto vend të shenjtë, më 4 janar të vitit 1999, ka filluar transmetimi i programit të radios Kosova e Lirë. Në këtë bunker, nga 8 prilli këti viti deri me 21 qershor, është dëgjuar zëri i luftës qlirimtare. Sot, më 21 qershor të vitit 2024, bëhen 25 vjet të kësaj trashëgëmie adhetare, që thënë të drejtën të ralla i ka shoqet në gjithë informacionin botror, në rrethanat e një lufte gjenoicidale. Do të thotë që pa marë parasysh asnjë rrethan, është kryer kjo detyre shenjtë për informimin e popullit shqiptar. Në këtë bunker, që ishte streha e lirisë, është dëgjuar zëri luftës së ushtrisë qirimtare të Kosovës, zëri i radios Kosova e Lirë. Në rrethanat të një lufte të përgjakshme, kur armiku ynë shekullor kishte vënë në përdorim të gjitha armët e tij shfarosëse dhe bënte gjenocid në popullatën e pafajshme civile, zëri i Kosovës së Lirë dëgjohej kudo nëpër frontet e luftës, dëgjohej nëpër të gjitha familjet shqiptare, sepse ishte zëri i luftës për liri. Ekipi që kishte marrë përsi për realizimin e këtij misioni shekullor punonte në kushte lufte, edhe pse çdo ditë sulmohej nga të gjitha anët nga forcat pushtuese serbe. Radio Kosova e Lirë kishte marrë përsi për detyrën madhështore të përhapjes së të vërtetës për luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Andaj, kërkoi përpjekje mbi njerëzore për të realizuar këtë obligim kombëtar. Radio Kosova e Lirë ishte dhe mbetet radio kombëtare i luftës sonë për liri. Pa marë parasysh se që ka mund thonë sot e nesër, kushdo që luftën e ka parë vetëm nga televizioni. Programi Radios Kosova e Lirë është realizuar në këtë bunker, të cilin do të apërurojmë sot,
si të vetëmën shenjë të veprimtarisë atëdhëtare të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s pas 25 vjetësh të qlirimit të Kosovës. Për para se t'i kalojmë fjallën për shëndetëse për gjecëve të institucionëve tona për hirë të korekcis dhe të vërtetës historike, antarët të regull dhe të përheshëm të radios së luftës qlirimtare të UÇK-s ishin me këtë përvërje. Ahmet Qeriqi, Martin Quni, Nezir Myrtaj, Habib Zogaj, Nusret Plana, Riza Berisha, Valdet Hoti, Fatmir Dugolli e Gazmend Elshani. Ndërkaq të agjencionit Kosova Press ishin Berat Buzhala, Isa Krasniqi, Besnik Berisha, Qemail Aliu, Ismet Sopi, Met Bytyqi, Fadil Bajraktari dhe Krem Krasniqi. Kërkoj ndjes dhe ju kërkoj falje të gjithë ju të pranishme për këtë gabim timin teknik, Zotriu Berat Luzha, nderime dhe respekt. Të nderuar të pranishëm në ngjarje të tilla me histori në këto gradë të larta të temperaturave, madje edhe mund të bëjmë lapsuzet të vogla teknike, sidomos në gjeneratat e reja që historin, uroj që do të përkujdeseni që historin e mirëfill të popullit shqiptar na e mësoni për mes librash të mirëfill të historisë. Të respektuar familjar të familjes Berisha që keni mbajtur me buk stafin e kësaj veprimtarie. Radio Kosova e Lirë nuk do të mund të transmeton të gjitha to informata nga frontet e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, pa konakun tuaj, pa bukën tuaj dhe pa duart atyre nënave që kanë ushqyer stafin për 6 muaj. 6 muaj sa ka zgjatur gjithë transmitimi programit radios Kosova e Lirë. As ky bunker, as ky obelisk nuk do të ishin të ngritur pa mbështetjen tuaj. Prandaj me plot gojë mund themi se edhe ju vetë jeni pjesë e radhës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës që sollën lirinë tonë pas më shumë se një shekulli robërie. Më lejoni që të falenderoj edhe Agjencinë për mbrojtjen e monumenteve kulturore për mbështetjen në realizimin e këtij projekti, e cila ka premtuar që do të vazhdoj punimet edhe më tutje. Do të asfaltojnë rrugën, rrethojat e bunkerit dhe me remetimin edhe të dy bunkerve të tjerë për cjellës, që do t'jenë pjesë plotësuese e këtij kompleksi memorial me rëndësi të veçantë historike. Po ashtu një falendrim duhet dhënë edhe komunës së Malisheves për gjithë përkrahjen e pakursyer në këtë nismë të përbashkët. Në shenjë nderimi për të rënët, për atë dhe dhe gjithë atyre që rrokën armët dhe dolën për të mbrojtur çdo cep të tokave tona dhe gjithë secilit që me gjakun e sa e tyre u jitën këtë tokë të Kosovës, do t'ju lutja për një minutë heshtje. Lavdi, i përjetshëm qoftë kujtimi për të rënët. Në muajin e lartë të malit Pallanik, në fshatin Berish, zëri i luftës së UÇK-s dhe zëri i lirisë së Kosovës, lindën të dyja së bashku. Frima e sirimit dhe lirisë në këtë bjeshkë e malet të pathyshme, të majës e lartë të malit të Pallanik, në fshatin Berish bashkë me popullin ndër shekuj e breza shqiptarësh, me luftën për shirim dhe liri kombëtare e jetësuan shtetin e dytë shqiptar Republikën e Kosovës. Kjo histori etapore shpërfaqë motivacion dhe sinonimin e qëllimit të kombër shqiptar që nga lufta e heroj të kryetrimit Gjergj Kaslotit Skënderbeut e deri të krye legendari i KSO-n, komandantit legendar Adem Jashari dhe luftës së lavdishme të ushtrisë qytetërore të Kosovës. Ju që sot jeni ngjitur këtu, atëherë do të jeshit të gatshëm të na ofroni padyshim çdo ndihmë të mundshme. Ne ishim një grusht njerëzish dhe një grusht pajisje që për çdo ditë bënim përpjekje të jenim pranë jush, me ju, me popullatën në tenda, me ushtarët, në përpjekjet e tyre të jemi pranë jush me në përlogore dhe ai grusht i vogël njerëzish shpesh duhej të shtektonte në përpjesët e ndryshme të Kosovës në përzona operative të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Unë këtu që me shumë vështërsi e rrej deri te vetura, atëherë para një qerek shekulli kam hapruar 4 zona operative të ushtrisë lirimtare të Kosovës.
jo që, si që pretendojnë disa kalamajt e asaj kohë, e tash plot pretendime se kimse kam raportuar nga Malisheva. Atë kohë, Malisheva ka, nuk ka pos as një banor shqiptar. Dhe më thonë ka qenë e pushtuar. Por kam raportuar kryesisht nga zona operative Pashtrikut dhe Edugagjinit, e kam raportuar, e kam shtektuar edhe në zonën operative të Drenicës e Bile edhe të Neretimis. Këtë dëshmojnë intervistat me komandantët e zonave operative në fjalë, reportajet në përvijat të frontit, në vend luftime, bisedat radiofonike me luftetarë në front, reportajet për familjet dëshmorve, në për tenda në foli plastmasës, dhe kudo ku frymohej, jetohej e luftohej Shqip. Si pasoja atyre shtektimeve, sot Levizi kështu zvarë, por nuk guxoj të mendoj gjendjen time, karshi rënieve sublime të familjes Jashari, të komandantit Butëndar, të familjes Haradinaj, të Zahir Pajazitit, karshi masakrave të Reçakut, Izbicës, Mejes, Poklekut, qindra masakrave të tjera, karshi masakrës e burimit e Tuturjakës e Malisheves, kam hyrë ku kam hyrë në vendin e ngjarjes dhe kam faktuar fëmijë, nxënës, gra e pleq të masakruar. Të tilla materiale kanë transmetuar në janë transmetuar në Radion Kosova Lir dhe në zërin e Liris, ku nga shokët Ahmet Qeriçi, Nezir Myrta, Martin Çunaj janë përgatitur shumë kronika, komente, materiale tjera që ju kanë dhënë shpirt. Zëri i bëjshëm i nusrat planës, tash profesor doktor dhe ligjërus në universitetin, në universitetet e Kosovës. Pra, kësaj e hone, kanë qëndruar fuqishëm Valdet Hoti, Gazmen Delshani, Rizah, Berisha me Vlazni, Fatmir Dugolli e shumë bura tjerë, si dhe njësiti i sigurisë së radios, ushtarë të rryrë dhe ushtrisë të intorat Kosovës të prirën ka eprori Fadil Berisha. Për kafshatën tonë të gojës, është kujdesur shtabi i përgjithshëm i ushtrisë lindore të Kosovës dhe nëna e Rizahut e vllaznive të tij. Të gjithëve ju kam borx, në fakt ju kemi borx, por ju këte nuk e keni bërë për ne, e keni bërë për liri e për atë dhe. Dëgjues të dashur, tani po lexojmë shënimin politik nga Kosova u largua antihistoria. Dje pas dite, misioni paqësor KFOR shpalli zyrtarisht largimin nga Kosova të gjitha bandave të uniformuara sërbë. Ato braktisën tokën tonë disa orë para fatit të paraparë me ultimatumin e 9 qershorit dhe sot Kosova e vrarë, e plagosur, e plandosur dhe ngulfatur nga pushtuesi sërbë, mërë frymë me plot mushkërit, qlirëshëm e padrojtje. Hajde, urime.